Është shumë bukur që ju kemi këtu. Dy doajen të muzikës, Vjollës Buqa e ju Pregja, keni bo gjetje të mirë. Mirë se erdhë mas pari, Vjollës mirë se erdhe, se femrave përparësi. Mirë se ju gjejtë. Një këngë të bukur, një duet do ta kemi sonte, Po, najem kjo ishte një kërkesë e Jupit dhe normal që me kënaqësi e kam pranu kërkesën e tij që ta bëjmë një duet. Një këngë Gurbeti ku I këndon motra vllaut edhe vllau motrës. E që ka plot dhëmbje brenda. Po, ju të dy nifeni për shumë këngë Gurbeti edhe me dhëmbje plot mrena. E kemi një mik tonin të përbashkët në Londër, ku jeton edhe Jupi, Genën, I cili thot, ky mishtin fëmin me kajt për herë, thot edhe të naj kaj me fëmi bashkë. Edhe vazhdon edhe diçka tjetër, nuk është për publik, po s'ka rëndësi. Vjollë shumë bukur që e keni këndu, ku keni realizu? Kemi realizu të Shpëtimi, këtu në Prishtinë, edhe ka bo edhe orkestrimin edhe vokalin e kemi inqizu, për një kohë shumë të shkurt, sepse e Jupi ka kohën e kufizuar, dhe mendoj që e Jupi ja ka dhonë hakun, si zakonisht e ka një za shumë të ëmbël, edhe ka përjetu, sepse është vetë në gurbet, jeton në gurbet, unë jam mundu edhe unë si pas kërkesave të e Jupit, edhe unë me këndu ashtu, tash vullën përfundimtare e publiku. Zëri juaj është I bukur për herë, me plot melankoli, brenda Shpejtim Gashi, në studion e tij, apo? Mirë, e ju Pregja, pse e ka kohën e kufizuar, si mos shkon ky Kameruni, nuk mundet me udhëheq shtetin atje në Londër, a? E ju mirë se erdhe. Mirë se gjejnë. Me pak shakaja nisim gjithherë, sepse ti je plot shaka. E ju po vazhdon me jetu në Londër, a? Po sigurisht, atje vazhdoj, atje jetoj, punoj, veproj gjithaj. E pse këto këngë tua ka shumë dhëmbje, po a disa bukur është me jetu në Londër? Londër është bukur me jetu, ka lule, ka gjithçka, po shpirtin se knaq kur. Shpirti knaqet këtu. Sa vjet të bon në Londër? Në Londër më bon 18 vite. 18 vjet? 18 vite. Dhe s'tu knaq shpirti akoma? Ja, asnjëherë. Unë kur vi këtu, knaqna këtu. Kosova është për mu vendi që ma don shpirti. E fëmijët? Edhe fëmijët kanë qef me arë këtu me jetu. Kanë qef me arë këtu? Shumë kanë qef. Cili djali juaj është antar I reprezentacionit anglisë, një gjë jashtëzakonshme në futsal, në futboll të vogël? Po, në im është vërtet Agoni, djali I madh, më lun për reprezentacionin e Anglisë, që ka 3 vite, thuja se që 5 vite, edhe është shumë aktiv. Mirë po, ne për fatkeqësisht populli jonë nuk din me çmu vlerat shumë, qatë shumë, na dhe këtë këngëtaren yllin e botës që I kemi. Kush është ylli jonë? Rita Ora, e shmojme ju, pe ishte. Rita Orën edhe shpesh herë bin kundërshtime njështë, ignoranca. Megjithatë, djali mirë ka shku deri këtu, tash e këtu t'ja shofin. A pse nuk vazhdojnë në futboll të madh? Nuk e di, është interesant punë e tine, e gjetë vetveten aty dhe vazhdoj. Se është gjë e zakonshme, antar I reprezentacionit në futsal të Anglisë, të shtetit ndër më të mëdhenj në botë. Kjo është shumë e jashtëzakonshme, shumë e bukur. Rëndësi ka që sot e dhamë për opinion, njerëzit tani e dinë se, edhe ndoshta nuk e kanë ditë, ndoshta në informat vogël, por rëndësi ka që njerëzit tanë po prosperojnë gjithandej, pa Rita Ora, pa Majlinda Kelmenda, pa gjithë ata futbollistë mrekullueshëm, pa djali juaj e kështu me radhë, është mrekulli që gjeneratat, njerëzit tanë po I çajnë dyert, po hapin dyert në përbot. E Jupi vazhdon më mërzit edhe me këndu këngë për Gurbetin. A do të kthehen fëmijë janë shpejt? Po, ishte kjo këngë para se. Gjithmonë jeton me këtë ëndër, mu kthy, a? Po naim është, për mu është interesant, kur s'mundë mu adaptu, as mundë mu pajtu që unë do t'jetoj, apo një ditë do t'vdes atje, jo. Unë do t'vi këtu. E, mos na bëme shumë nostalgji se na shpëtojnë nga neve pastaj. Po veç vazhdonit na doni edhe ju. Ju dojmë pa fund për Zotin. Veç kur t'vi me pare, apo? Po, me pare dhe ma shumë. Po na im... Këtë këngë, kush e ka bërë? Është këngë vjetër, apo? Na im kjo këngë është interesant, e kom kënu para 20 vjetë. Po? Mirë po e kom kënu vetë, edhe këtë tekst më ka shkruaj I nderuari Fatmir Muja, që përshëndes shumë edhe respektoj shumë. Edhe e kom pas këndu, po pastaj e ndryshova, më lindi ideja interesant këto të nisë prej fakti se gjithë këngëtarët e kanë vërshu mo veç për këngë dashnis, më dashti, edhe unë kështu mendova, tasha e bëj një këngë motër e vlla. Motër e vlla, ka dashni me e madhe se motër e vlla. Edhe kështu mendova shumë gjatë për një bylbyl.
E Bilbil më atë mirë se vjollë sa buqen, unë gjeta. A unë i shkreti ku sapën e Bilbilu në ola, unë e dorën ka hone kështu. Pse a kënon tja? A? A kënon tja? Këndoj ka pak. Bile Bilbili kër më ka një muë, e kalon krejt. Ra, krejt. E vërtet që ashtu. E vjollëtën si motër, se edhe kur vjetë vjollëtën edhe kom si motër, kështu e kom shoshe. Arrima të naimi pim kafe në... Pa tjetër. Juve ju do skena, juve ju do kënga. Edhe unë mendoj që edhe publiku është bashkë me mu këtu që t'i japim fjallën këngës. Skena për Vjollë Buqajn dhe Eju Prezhen. Skena për ju. Faleminderit që ishim e ne sonte. Faleminderit. Zonin ton prore Ka marrë mali shumë Me ty të këndoj Ende lotët s'mu kanë tha O rinia më shkoje Ka marrë mali shumë oj motër Me ty të këndoj Ende lotët s'mu kanë tha O rinia më shkoje Shit.